Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse vuani nga diabeti, ja ushqimet që duhet të konsumoni çdo mëngjes. Diabeti është një çrregullim i metabolizmit që reflektohet në paraqitjen e sasive jo normale të glukozës në gjakë, si pasojë rezistencës së qelizave të gjakut ndaj insulinës, ose si pasojë e sasive të vogla të insulinës së sekretuar nga pankreasi. Janë dy gjendje që mund të shkaktohen nga diabeti i sheqerit: hiperglicemia, niveli i lartë i glukozës, dhe hipoglicemia, niveli i ulët i glukozës. Terapia e ilaçeve mund të parandalojë përparimin në mbetëshëm të diabetit 8 milionë njerëz, të cilët kanë një stad të lartë të rrezikshmërisë së sëmundjes. Shumë studime sugjerojnë mënyrat e duhura për të arritur atë. Simptomat: personi ha shumë, pi shumë ujë, urinon shpesh, humbet pesh, mund të ketë kriza të dëmshme të diabetit. Ja disa këshilla kundër diabetit sipas helplajt. Ecni sa më shumë, hani në mënyrë të shëndetshme, e duke pirë sa më pak lëngje frutash të konservuara, pasi ato kanë shumë sheqer, qëndroni sa më pak ulur përpara televizorit, kompjuterit ose videolojrave. Bëni aktivitete të rregullta fizike dhe duke fjetur sa më shumë, hani me duhemos mëngjesin e duhur. Por në këto kushte shumë e rëndësishme që njerëzit me diabet të kujdesen edhe për ushqimin që konsumojnë. Për këtë arsye po ju tregojmë se cili është mëngjesi për diabetin që duhet të konsumohet për të shmangur komplikacionet e rënda shëndetësore. Për të gjithë njerëzit, në mëngjes është vakti më i rëndësishëm i ditës, por veçanërisht për diabetikët, sepse glukoza e tyre mbart më shpejt edhe probleme. Përbërësit që duhen për mëngjes janë dy feta bukë gruri, një vezë djathtë me yndyrë të ulët. Përgatitja: merrni dy feta bukë gruri, lyeni me pak gjalp, ndërkohë që përgatisni një omlet me një vezë me pak djathtë në yndyrë të ulët. E gatuani në një tigan me pak yndyrë për disa minuta. E vendosni omletën brenda fetave të bukës dhe është gati për të konsumuar. Është një mënyrë e shëndetshme që ju ndihmon gjithashtu në mbajtjen nën kontroll të luhatjeve të forta të sheqerit. Këshillat nga specialistët për personat me sheqer të lartë janë të rëndësishme. Diabeti i sheqerit është një sëmundje endokrinometabolike që ka të bëjë me mënyrën se si organizmi ynë e përpunon sheqerin që ne marrim nga ushqimet të ndryshme. Defekti qëndron te pamundësia e insulinës, një hormoni prodhuar nga pankreasi për të mbajtur nivelin e sheqerit në gjakë në vlera normale. Insulina ose prodhohet pak, ose nuk vepron si duhet për të futur sheqerin brenda në qelizat të indeve. Përrjedhoi sheqeri është me tepritës në gjakë dhe jep shenja të ndryshme si hetje, shtimi oreksit, shtimi në peshë, nevojë për të urinuar më shpejt, lodhje e shpejt, ulje e vëmendjes dhe përqendrimi dhe në përgjithësi një dobësie përgjithshme. Këto simptoma nuk është e thënë të jenë të gjitha të pranishme të personat me diabet. Prandaj, duhet të tregoheni më të kujdesshëm me atë që zgjidhni të konsumoni. Për të frenuar komplikacionet që diabeti lënë në organizëm, është e nevojshme të shmangni të konsumoni ato ushqime që kanë nivele të ulta të yndyrnave dhe të shmangni ato me nivele të larta. Në këto kushte, një dietë e mirë për personat që vuajnë nga diabeti duhet të konsistojë në konsumin e sasive të bollshme të proteinave bimore, si drithra, patate dhe proteina që përmbajnë mishi, peshku dhe vezët. Një tjetër grup i rëndësishëm është futja e sheqernave në organizëm, orientimi të cilave duhet jetë drejt atyre me bazë bimore dhe sasi më të pakët shtatzore, si dhe sheqernat e shpejtë që janë në përmbajtje të qumshtit ose frutave. Njëkohësisht edhe yndyrat luajnë një rol të rëndësishëm, por këto të fundit mund të përzgjidhen me kujdes nga grupi yndyrnave me bazë bimore. Kombinimi i këtyre elementëve mund të ndihmojë në largimin e problemeve dhe mbajtjen e një regjimi të rregullt të sëmundjes. Dieta ushqimore duhet i shtohet edhe disa këshilla të rëndësishme, siç është ecja në këmbë sa më gjatë gjatë ditës, ushqimi në mënyrë të shëndetshme dhe pirja sa më pak e lëngjeve të frutave të konservuara. Pasi kështu do të arrini të mbroni shëndetin tuaj. Aktiviteti rregullt fizik, si dhe orët e plota të fjetjes, ndihmojnë mëtej në largimin e problemeve me diabetin. Vaktet e ngrënjes së diabetit duhet jenë sa më të rregullta,
pasi vetëm në këtë mënyrë furnizoni organizmin me sasinë e lëndëve të nevojshme ushqimore, duke shmangur mbi dozën që mund të krijohet në mos respektimin e vakteve të ngrënjes. Kështu do të arrini të balancioni nivellet e sheqerit në gjakë dhe të ofroni një kontroll më të mirë për dietën tuaj ushqimore. Personat me diabet mellitus duhet të përmirësojnë në 100% dietën e tyre për të mbajtur nën kontroll sheqerin në gjakë. Për këtë nevojitet që të hani ushqime me vlera ushqimore në sasi të moderuar, duke respektuar në maksimum orarin nga çdo vakt ushqimor. Por çfarë duhet dhe nuk duhet të hajë një person me diabet? Edhe pse ky argument sjell akoma debat, janë në disa aspekte përmirësuese të rëndësishme të shëndetit. Plani ushqimor duhet të bazohet në ushqime të shëndetshme dhe mes objektivave të renditen këto. Të mbash nën kontroll nivelin e lartë të sheqerit në gjak, mbajtja e një peshe të ekuilibruar, të shmangni komplikacionet të niveleve kardiovaskulare, të reduktoni nivelin e kolesterolit dhe trigliceriteve, një funksion më të mirë të qarkullimit të gjakut dhe stimulimi i aktiviteteve të sistemit nervor. Por çfarë këshillojnë mjekët? Një dietë për diabetikët e bazuar në tre vakte kryesore në ditë, të realizuar me orare të rregullta. Kjo jep mundësi organizmit të përdorë më mirë insulinën që merr nga ilaçet. Pavarësisht se duhet të konsultoheni me mjekun, janë baza e një diete për diabetikët edhe këto ushqime: karbohidratet e shëndetshme, frutat e perimet, drithrat integrale, bishtajoret, fasulet, thjerzat ose bizelet, produktet e qumshtit pa yndyrë, fibra dietike, mjedi integral, frutat të thata, perimet jeshile dhe frutat, tërshëra, acidet e shëndetshme yndyrore, peshku i kaltër, fara dhe frutat të thata, avokado, vaj ulliri, protein, bishtajore, vez, mishrat e dobët si pulës ose i gjelit, qumshti i skremuar ose i varfër në yndyra, peshku dhe frutat e detit të cilat janë shumë të mira në këtë aspekt shëndetësor. Edhe pse nuk ka shërim për diabetin, ai mund të mbajë nën kontroll me ushqyerjen e duhur. Një plan i mirë i dietës si pasur me lëndë ushqyese me pak yndyrë dhe kalori është i rëndësishëm për të kontrolluar nivelin e sheqerit në gjakë dhe për të menaxhuar diabetin. Vaktet e vogla her pas here mund t'i ndihmojnë në njerëzit me diabet të parandalojnë që niveli i sheqerit në gjakë të rritet më shumë ose të ulet shumë, por sigurohuni që të zgjidhni ushqimet që janë të mbushura me lëndë ushqyese me pak karbohidrate dhe kalori. Gjithashtu konsultohuni në mënyrë të moderuar për të shmangur shtimin në pesh. Pesha shtes mund të bëjë edhe më të vështirë kontrollin e niveleve të sheqerit në gjakë dhe rrezikun e përparimit të diabetit. Në këtë video do të listojmë ushqimet më të shijshme miqësore për diabetin që mund t'ju ndihmojnë të hiqni urinë si dhe të mbani nivelin e glukozës në gjakë të qëndrueshëm sipas healthline. Kosi. Nëse ndjeni të uritur midis vakteve, konsumi një filxhan kos të thjesht. Kosi ka pak karbohidrate dhe përmban shumë pak kalori. Është i mbushur me proteine dhe përmban lëndë të tjera ushqyese si kalciumi, vitamina B, acidi folik, kaliumi, fosfori dhe zinku. Mbi kosin vendosni si për lule shtrydhe dhe manafera, buronica, rrushtë të thatë ose dhe disa kokra ara. Selinoja. Kjo perime nënvlerësuar është një nga ushqimet më të mira për diabetikët që mund të shijojnë në çdo kohë. Selinoja është tepër e ulët në kalori, karbohidrate, yndyrë na kolesterol dhe ka përmbajtje të lartë të fibrave dhe të ujit. Për më tepër ajo përmban lëndë ushqyese si vitaminat, kalciumi, magnezi, fosfori, folati dhe kaliumi. Zhytjeni në gjalp kikiriku ose gjizë për të frenuar urinë gjatë ditës. Mollët. E ullët në kalori, e pasur me fiber të treqme, një mollë mund t'ju mbajë të ngopur për një kohë më të gjatë. Plus, ju merë një përfitime të vitaminës C, fitonutrientve, kurit kaliumit, fosforit dhe kalciumit të pranishme kryesisht të frutat. Një mollë mund t'ju japë edhe ushqyesit e nevojshëm për të hequr urinë gjatë ditës. Nëse keni diabet, konsulta me mjekun është pararendse dhe parandaluese një sër komplikacionesh. Mos neglizhoni këshillat e tij dhe ushqeuni shëndetshëm. Vëmendje. Informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zvendësojnë këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj atë bëni like.
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.